Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Por disa orë është intervistuar nga Prokuroria Speciale Dejona Mihajle, cila është koordinatore e komiteteve në lëvizjen vetëvendosje. Sipas konfirmimit të prokurorisë, intervistimi i saj është bërë në cilësinë e dëshmitares për disa çështje penale, të cilat kjo prokurori ka nën hetim. Vet Mihajli u tha shkurt gazetarëve se ishte në prokurori por t'i ndihmuar prokurorit në zbardhjen e së vërtetës. Për ndryshe, mediat nga burime brenda prokurorisë raportuan se intervistimi saj ka të bëjë me rastin e Nagib Krasniqit, kundër të cilit ka akt akuzë për korrupsion. Tashmë është aktuar seanca e parë lidhur me sulmin terrorist në Banjsk, që do të bëhet më 25 shtator, një ditë pasi mbushet një vit prej se grupi terrorist sërb në krye me Mila Radojçiç kreu agresion kundër Kosovës. Për rastin e Banjskës të akuzuar janë 45 persona, por deri tani në mas të para burgimit janë vetëm 3 prej tyre. Zyra e regulatorit por energji ka për të ditur por e të kënë se energjia e shpenzuar në 7 mujorën e partë të këti viti në komunat veriore ka vlerën e mbi 8 milion eurove, por nga kjo shumë zërrej thot se qytetarët sërb kanë paguar vetëm rreth 600.000 euro. Në fund të shkurtit 2024, qytetarët në 4 komunat veriore morën vaturën e parë pa ushall. Në atë për logaritje u përfshi një pages minimale fikse në shumën prej 21.60, ndërsa pas muajt prill atyre u është logaritur konsume. Qeveria e Kosovës ja ka konfirmuar atë kësë se po punon drejt zhblokimit të ceftas, për pa e përmendur nëse do të heqë masën e sigurisë për mallrat që hyen nga Serbia brenda teritorit të Republikës. Në një përgjigje me shkrim, zëdhën si qeverisë për parim kryeziut, a se Kosova është angazhuar që nga në samitin e 14-tetorit në Berlin të ketë rezultate konkrete. Ndryshe, shteti Gjerman ditët e fundit i a përsëriti disa herë kërkesën e njëjtë Kosovës që të heqë ndalesën e importit të mallrave sërbe nga Serbia. Në të kundërtën procesi Berlinit mund të ecë tutje pa Kosovën. Presidentja Vjosa Osmani po qëndron për vizit në New York. Presidentja Osmani gjatë kësaj vizite në takime me homologët do të diskutoj për zhvillimet e fundit në Kosovë, për përkushtimin e Kosovës, për ta forcuar pozitën ndërkombëtare, si dhe për thellimin e raporteve me shtetet të tjera. Ndërkohë Osmani ka njoftuar se është pritur nga ushtria amerikane në Akademinë Ushtarake West Point, duke u shprehur e nderuar me pritjen madhështore. E kryeministri Albin Kurti ka akuzuar Perëndimin se po e përkthel Serbinë për shkak të frikës dhe shqetësimeve për destabilizim, duke shtuar se kjo nuk po shpaguhet dhe se Kosova po e paguan për këtë. Në një intervistë për agjencinë e lajmeve Reuters, kryeministri tha se Perëndimi është duke qenë shumë i kujdesshëm me Serbinë, po bën që edhe Kosova të paguaj për këtë, dhe kjo nuk është e drejtë. Përkthelja e Serbisë gjatë 2 vjetë e gjysmë, prej se ka nisur agresioni rusë në Ukrainë, nuk po shpaguhet, prandaj dikush duhet të thot mjaft, ka deklaruar kryeministri Kurti. Nga ana tjetër, kryeministri Kurti ka takuar në Bruksel drejtorin e përgjithshëm të zgjerimit të Bashkimit Evropian Gert Jan Kupma. Në takim u diskutuan aspektet e shumta të procesit të integrimit të Kosovës në BE, përfshirë perspektivën për avancimin e kandidaturës për antarësim në kontekstin aktual evropian, thuhet në njoftimin e kryeministrisë. Tutje theksohet se u trajtua nevoja e funksionalizimit të tregut të përbashkët rajonal mbi parimet e pjesëmarrjes së barabartë për të gjitha shtetet e rajonit. Kryeministri Kurti theksoi se për Kosovën pengesat aktuale në progresin e saj kanë të bëjnë me situatën e sigurisë dhe kërcënimin e vazhdueshëm që vjen nga Serbia. Të ndëruar shikuesi, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.